Dëgjues të nderuar, vazhduam pas kësaj pike të mrekullueshme muzikore, jeni këtu në Shqip FM. Dhe kemi sonte befasinë e radhës. Befasia është pikërisht për ju, dëgjues të nderuar, sepse pas pak do të kyçet ikona e filmit dhe muzikës shqiptare në Kosovë, por edhe më gjerë. Mund them shumë gjëra, gjerë sa gjerë shumë. Dhe dëgjues të nderuar, kam kënaqësinë që përmes një telefonate ta kyç artistin e mirënjohur Ismet Badivuhun, i cili për një, mund të them më tepër se një dekadë, i ka bërë një kontribut jashtëzakonshëm muzikës dhe filmit në Kosovë. Le të përmendën filmat e tij kryesor, Era dhe Mulliri, pastaj 7 vetë ka përcyen ujin, është filmi tjetër, Ismeti dhe Ura. Ka dhe filma shumë të tjerë, si që është Lepuri, Mbiskar, dhe ka shumë tjera, si Lenë se kësot hiti Manushaqja ime, e tjera. Kemi pra drejt për drejt, Ismet Badivukun, Ismet Mirmrama. Mirmrama. Ishte ky pra Ismet Badivuku, artistion i mirë njohur. Falënderit Ismet. Ne jemi në këtë rubrik javën e ardhshme, të njëjtën kohë dhe në të njëjtin vend. Përderisa ne vazhdojmë me një pikë muzikore, si thonë. Ujbre, o... Dhe vazhdojmë tani me emisionin ton Kontaktues dhe kemi dhe gjuësin ton të parë. Alo, kush paraqitet? Alo, Mirmrama. Mirmrama. Njazia këto. Njazia Mirmrama. Si jeni, a jeni mirë? Mirë. A jeni njazia nga Melbourne? Vam zonë. A, njazia, përshëndetje. Si është Melbourne, a co është ora atje? Qëto që tu njësë punën për që më radion e dita që jeni ose qdo më nxës tu shmu punën e që i radion. Me të vërtet jeni të mrekullushëm, me të vërtet jeni për qdo një avdo. Falem derit, shumë ndëruar. Ku po punoni? Në... building që të nërdim kësi ndërtimtari. A, po, building e kuptojnë që jo building ndërtimtari, jo body building. Po e shumë e përzi, është në përpjet, shumë e përzi. Ishte kjo pra dhe gjusion nga Melbourne, miru pafshim dhe kemi dhe gjusin ton të radhës. Ajo kush para qitët. Allo. Mirama. Allo. Pa. Allo. Mirama, jeni drejt për drejt në Radio Shqip FM, kush para qitët. Jo, s'po një të... Allo. Alo, kush paraqitet, ju lutem për të fundit herë? Halil i këtu. O, Halil Mirmrama. Emri juaj është i mrekullueshëm, e dini që ka burimin nga vepra e njohur shqiptare Halili dhe Hajriu. Vepra Hajrie, ec këtu. Që më vë? Që se më përna të pijë. Mirmrama, ju si duke të qenë keni dhe qift. Po, Halili, Hajrie. Halili, të nga që va? Po. Pa shëndet, ju e një mirë. Mirë, ja u njefësha të mirën, ishin këta Halili dhe Hajria nga Lazja Urbiana dhe kemi dëgjuesin e radhës, si duket, alo, kush paraqitet? Izvini, provjeshën, bro, izvini të e... Apa, kemi këtu një dëgjuesi duket nga Veriu Integruar dhe shkojmë me dëgjuesin e radhës, alo, kush paraqitet? E, mirë dita, desha ta bëj një njoftim për mes radios? Po, kush jeni ju dhe cili është njoftimi? Unë jëmë Ismeti, unë e këmë gjithë një kulit këtu dhe pas ka cot fulla dhe qenë ka dhe një letë njoftim këtu, desha ta falenderoj dhe të njoftoj njerëjun që... Ju lutem ndëruar, po kjo është një akt fantastik. Kjo është një shembull i përkryer i qytetarisë moderuar, i nderuar. Ju lumt dhe vetëm këta hapa duhet i ndjekin tashë tutje jetrin tanë, e gjenjën dhe e kthejnë. Dhe mesazhi juaj, çfarë dëshironi të thoni? Unë dëshiroj ta falenderoj bashkimin nga vushtria këtu po thot në letën e tim, që e kum gjithë kuletën e ti, këtu që nga një 1400 euro, unë e falenderoj bashkimin, ma ka thuj në dhoj, që po thëmë, se unë e më kënë të njështë për Tiron, këtu pore vetë se më ka nërë, mi falenderit shumë atina. Ishte knacin, atën e mirë, dhe vazhdojmë pas. Vazhdojmë pas kësaj pike muzikore, gjersa unë të jem në WC.